Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka dhënë dënimet për ish zyrtarët e Bashkisë së Tiranës, të akuzuar në kuadër të dosjes 5D, ish drejtoresha e Tirana Parking, Eglantina Zere dhe ish zyrtarët e tjerë Riviola Baxha, Enkelejda Qyta, Bruno Koçi dhe Kristo Zhulati janë dënuar me nga 6 muaj burgim secili. Gjykata refuzoi kërkesën e Spakut që dënimi për të pandehurit të pezullohej dhe ata të viheshin në shërbim prove. Si dënim plotësues, gjykata ju hoqi të drejtën për të ushtruar funksione publike për 5 vite me radhë. Ish drejtoria e përgjithshme e institucionit Tirana Parking, Eglantina Zere dhe 4 zyrtarët e tjerë të Bashkisë Tiranë, Riviola Baxha, Enkelejda Qyta, Bruno Koçi dhe Kristo Zhulati, u vunën akuzë për shkelje të barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike. Nga hetimet e Spakut është provuar fakti se e pandehura Eglantina Zere në cilësinë e drejtuesës së Tirana Parking në varësi të Bashkisë Tiranë, në bashkëpunim me të pandehurit, Enkelejda Qyta, Bruno Koçi dhe Riviola Baxha në cilësinë e antarëve të Komisionit të Ofertave dhe antarin e njësisë së prokurimit, Kristo Zhulati, kanë krijuar avantazhe dhe privilegje për shoqërinë VAS Konstruksion SHPK dhe Roku Guest për rikonstruksionin e parkingut te Selman Stermasi. Prokuroria zbuloi se ofertat e operatorëve ekonomik janë bërë nga persona që punonin në shoqërinë 5D Konstruksion.